Përshëndetje Albolena, përshëndetje të gjithë miqve tanë që jeni duke shoqëruar me programin e mëngjesit të televizionit Opinion. Sot është e martë dhe në këtë ditë vjeshtës, sepse themi veç kemi hyrë në stinën e vjeshtës, erdhëm këtu në kompleksin tregtar Make Pilar në Prizren, në rrugën Zahir Pajziti, që t'ju ofrojmë e diç që ju ndalet edhe frima. Albolena, jemi këtu që shikuesve tanë, natyrisht edhe të gjithë neve, t'ju tregojmë disa çmime maramense për festën e Kurban Bajramit, si dhe për stinën e vjeshtës në këtë kompleks tregtar, në kompleksin Make Pilar. I pat edhe dukset, sot Albolena më falë, nuk do t'la shumë më bë pyetje, sepse do t'knaqemi me këto pamje dhe çmime që ofron ky kompleks. Ja, pat edhe duksat 7,99 €, duksa të cilët mund të themi verës lëm të mirë dhe vjeshtës mirëserdhëm. Çmimet janë shok çmime, sepse nuk mund të gjeni askund, jo vetëm në Prizren, por edhe në vendin tonë. Por jo vetëm dukset, ne do të kalojmë edhe tek setrat. Ja, për shembull, të gjithë të rinjt, por edhe moshatartë e mi mund të kënaqen me setra të tjera, me setra të modës më të fundit, vetëm me çmim, ja kemi çmimin këtu, 5,99 €. Do thotë më pak se 6 €, ne mund të vishemi me setra të tjera dhe t'i them vjeshtës e mirë serdhë. E përdimën, pas e do të shikojmë se çka do të na ofroj përdimën kompleksi tregtar Make Pilar. Granit, ne do të lëvizim, kështu të di që i ke punti në regji, që gjitha këto lëvizet e mija me qenë se jemi drejt për drejt t'i realizën, ofër këtyre setrave, jakneve, kemi edhe farmerka. Dhe ja mundet kamerman jonë në granit të shënej këtu me kamerën tonë, 4,99 € një palë farmerka. Qka është më rëndësishme këtu në qendrën tregtar apo kompleksin tregtar Make Pilar? Është më rëndësishme se 80% e prodhimeve këtu, e veshës, janë prodhim vendor. Janë prodhues nga Gjakova, nga Peja, nga Prishtina, nga Mitrujse, prodhim vendor të cilët me të vërtet bëjnë veshmbathje të mrekullueshme dhe pse jo, mund të konkurrojmë edhe me trendet botërore. Por mos harojmë, kemi edhe duksa të tjerë, kemi maisa 3,49 €, ja kamermani është duke më përsjellë. Albolena, ti vetëm kënaqur në studio, të kënaqen edhe shikuesit e programit të mëngjesit me këto çmime të cilat ofron kompleksi tregtar Make Pilar për festën e Kurban Bajramit dhe natyrisht edhe për sezonin e vjeshtor. Albolena, ti që e në studio dhe granite në regji, natyrisht dhe kamermani ju në studio, po ashtu edhe gjithë shikuesit e televizionit Opinion, shikuesit e programit të mëngjesit, ja unë jam duke provuar një jelek, 9,49 €. Jelek për vjesht, por edhe për dimër, me kapulaq, nëse kemi të ftoft,
edhe nëse bjarëshi jenë të materialit të sotifikuar, që nuk e lëshojnë të ftohtin dhe të lakshtin. Unë e zgjedhe një ngjyrë, do shta dikush edhe ngjyrën e katërt, ose ngjyrë kafe, ka edhe ngjyra të tjera, të cilat për gjepin ton dhe për shien ton e kanë çmimin 9,49 €. Më lirë s'ka, veç mund të lodhemi. Dhe mëri mend, miq të nderuar, këtu në kompleksin tregtar Makepilar, mu në qendër të qytetit të Prizrenit, nëse kalojmë ditën, syrin është një kompleks të bukur, me vitrina të rregulluara. Nëse kalojmë në mbrëmje, dritat e neonit shumë ngjyrshme na japin se jemi me të vërtetë, na japin përshtypjen se jemi me një qendër bukur, bukur, të mirë, një qendër që na ofron edhe ushqimore, edhe kozmetik poshtë, edhe mjete didaktike, po në katën e dytë na ofron veshmbathje për të rinj, të reja, për fëmijë, për të gjitha moshat. Ne do të ngjitemi më vonë edhe në katën e tretë të shikojmë se për vjesh çfarë këpucë, patik dhe veshmbathje të tjera mund të blejmë. Dhe siç thash, në këtë kompleks shumica e prodhimeve janë prodhime vendore. Ja, për sezonin vjeshtor, këmishat 8,90 € ofër 9 €. Këmishat që janë të ngjyrave dhe dizajneve të ndryshme, prodhimit vendor, por kemi edhe marka të njohura të trendeve botërore. Dhe ku keni parë në 10 € apo 9 € të bleni një këmish të sezonit vjeshtor, por edhe dimëror, një këmish çfarë do shpirti dhe që do të kënaqë trupin, por edhe shijen tuaj. Të them të drejtën, kur njeriu hyn në këtë kompleks, me të vërtetë befasohet me dizajnit e bukur, me ngjyrat që ofrohen. Befasohet me çmime maramense të veshmbathjes. E pam i farmerkat 5 €, i pam setrat 5 € e diçka, i pam jelekat edhe veshanje, ishte shumë nxehtë, 9,49 €, ja dhe këmishat, por është edhe një gjë tjetër këtu. Janë çanta të markave më të njohura, të trendeve më të njohura botërore. Desa diku tjetër një çantë mund të bleni 30, 40 ose 50 €, këtu çantat kushtojnë prej 19 dhe 25 €. Çantat e meshkujve, ne përkalim tek çantat e femrave, të ndruar miq. Këtu kemi çanta për xhepin e çdo qytetari. Prej 7,5 € dhe 25 € çanta të dizajneve, të modeleve dhe të trendeve më të njohura botërore. Çanta hit për sezonin vjeshtor. Ndoshta keni menduar se është ndonjë jakne, por është një çantë të dizajnit dhe modelit karakteristik. Pse jo? Gjëra të çuditshme me çmim befasuese mund të gjeni vetëm në kompleksin tregtar Makepilar këtu në Prizren. Dhe nga çantat për femra erdhëm tek pantollonat e dizajneve dhe ngjyrave të ndryshme për femra për 10,50 €. Janë pantolona për femrat të të gjitha moshave me një çmim maramens. Mi po, pos këtë pantolonave kemi edhe një fasit tjetër për adoleshente.
Hajde të më përsel kamera. Ja, erdhëm tek pantolonet për të reja, të ngjyrave, të modeleve të ndryshme për vetëm 4,99 €. Për të gjithë ata qytetarë dhe shikues tanë të cilët kanë dëshirë apo kanë mundësi që për festën e Kurban Bajramit të duken më të mirë, më të bukur, më të veshur, të cilët kanë dëshirë që sezonin e vjeshtës të kalojnë me veshmbathje të ngrohta, të mira, të modeleve shik, mund të vinë në kompleksin tregtar Make Peljar këtu në Prizren. Dhe për fëmijët tanë kemi këmisha 5,49 €. Këmisha të dizajneve dhe të modeleve më të njohura. Por nga fëmijët ne do të kalojmë tek foshnjët. Jashtë një ekspozit e tërë e produkteve, kryesisht prodhime vendore, por ka edhe të trendeve të marka më të njohura botërore, prej 7 € deri 9 €. Fëmijët tanë, vogëlushët, mund të gëzojmë me komplete të tilla. Kamera jonë do t'i merë të gjitha dhe do të kënaqemi me asortimentin, por edhe me çmimet që na ofron kompleksi tregtar Make Peljar, pandër të kremtimit të festës së Kurban Bajramit dhe fillimit të sezonit vjeshtor. Tash erdhëm tek këpucët, tek veshmbathja. Ne unë gjithëm këmbë nga shkallët dhe në katën e tretë në këtë kompleks tregtar, edhe pse janë dy lifta, por më mërë mendje më mirë të shetitën pak. Tek veshmbathja kemi çmime për të rritur prej 14,50 € dhe në 32-33 €, varsish prej prodhuesit, varsish prej modelit. Zakonisht këtu ka këpucat të markëve të njohura, sidomos edhe të markës së njohur kosovare Solid. Këpuca për vjesht, këpuca që njëherë e blien për 12 muaj, këpuca ku këmba rehatohet mirë dhe këpuca për syrin, për gjepin dhe për shijen e çdo konsumatori. Pos këpuse, pam edhe patikat për të rinjë dhe të reja, si dhe për të gjitha moshet. Ne do të kalujmë edhe tek, ndoshta, granit nuk ma shë për të madhe në regjinë, mund të bëjmë edhe ndonë në gabim gjatë esës, mi po është emisioni drejt për drejt, do të vim tek veshmbathja për fëmijë dhe për shkollarë tanë. Patika dhe veshmbathje të llojeve dhe dizajneve të trendeve më të njohura botërore. Dhe marrën mend deri në 5,50 € janë këto që mund të themi për xhepin, si thamë më parë, dhe për shijen e çdo prindi dhe të çdo fëmiu. Hajde kënaqeni pak me kamerën tonë duke shititur në gjithë këto veshmbathje që ofron kompleksi tregtar Make Peljar këtu mu në zemrën e Prizrenit. Nga po
Këpucat për fëmijë erdhëm dhe të këpucat për femra, për femra të gjdo moshe. Me qëmim prej 5-0 dhe në 20-0. Janë modele të ndryshme, modele për sezonin i vjeshtor dhe natërisht të trendeve dhe markeve të njohura. Kamerion do të shëties nga qëmimet prej 5-0 dhe në 20-0 dhe do të kënaqemi me gjithë këtë asortiment që në ofron kompleksi Tregtor Make Pilar. Po më shtarojmë edhe për rase solemne, ja kamera mund të më përsjell për veshmbathje apo këpuc solemne për gra. Ja të dizajneve, të ngjyrave dhe të trendeve të njohura, vetëm 13.49 €. Dhe ju që jeni duke përgatitur, apo keni ndonjë fest, keni ndonjë dasëm, keni ndonjë aheng, mund të vini këtu dhe ti provoni dhe të kënaqeni me atë që ofron kompleksi Tregtor Make Pilar këtu në Prizren. Bashkë me kamermanin tim ne do të zbresim me lift dhe thash edhe më parë kur erdhëm këtu erdhëm më gjithëm në përshkallë sepse kisha dëshirë, mi po tash me të vërdet u lodha për arsye se shetita mjaft dhe u knaqa duke u prezentuar atë që ka në ofron kompleksi Tregtor Make Pilar, sa i përket veshmbathjes, sa i përket çmimeve, trendeve dhe ja lifti për ecën, ashtu si në ecën dhe jeta. Dhe mos harani, jeni në kompleksin Tregtor Make Pilar këtu në qendrën apo në zemrën e Prizrenit. Kënaqeni me asortimentet të ndryshme, me çmimet maramense për festën e Kurban Bajramit dhe për sezonin vjeshtor. Sepse atë që ka ofron Make Pilar, rallë mund të gjendet dikun.